Policia shqiptare ka zbardhur detaje të reja në lidhje me arrestimin e biznesmenit Arbër Çekaj në Gjermani, i dyshuar si porositës i ngarkesës me banane, në të cilat u gjetën 613 kg kokainë në shkurt të këtij viti. Pas vëzhgimit disa mujor, policia gjermane kishte lokalizuar në një banesë dykatçe në Düsseldorf, një shtetas me emrin Arbër Janssen, për të cilin kishte dyshime se ishte personi i kërkuar nga prokuroria e krimeve të rënda për kokainën në Durrës. Dy javë më parë, dy hetues nga Shqipëria kanë shkuar në Gjermani dhe bashkë me policinë vendase kanë mbajtur në vëzhgim të dyshuarin, deri të premten kur u bë arrestimi i tij në banesën ku jetonte prej disa muajsh. Mësohet se në momentin e arrestimit, biznesmeni i bananeve nuk ka bërë rezistencë dhe nuk ka tentuar të largohet, ndërsa policia thotë se ai fshihej me identitet të ndryshuar, pasi kishte marrë mbiemrin e gruas daneze me të cilën jetonte. Arbër Çekaj u largua nga Shqipëria në 27 shkurt, vetëm 24 orë para kapjes në Durrës të kontejnerit të porositur nga kompania e tij, Arbri Garden, ku u gjetën 613 kg kokainë. Gjatë qëndrimit në Gjermani, biznesmeni ka ndërruar të paktën dy banesa, me qëllimin për t'i shpëtuar ndjekjes policore. Pas arrestimit, Çekaj pritet të merret në pyetje në Gjermani dhe më pas t'i nënshtrohet procedurës së ekstradimit në Tiranë, ku do të përballet me prokurorinë e krimeve të rënda. Pas kapjes së kokainës në banane në magazinën e Arbër Çekajt në Maminas, u arrestuan shoferi i kamionit Armando Pezaku dhe menaxheri i magazinës Donaldo Lushaj, të cilët nuk e kanë pranuar se kanë patur dieni për drogën. Ata janë lënë nga gjykata në masën arrest me burg, mas të cilën e kanë ankimuar edhe në të gjitha shkallët e tjera të gjyqësorit.